Kandidatja për postin e përfaqësuesi të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Kaja Kallas, tha në një seancë dëgjimore se do të angazhohet për të forcuar sigurinë e bllokut evropian dhe do të bashkëpunojë me fqinjet që ndajnë vlera të përbashkëta, si dhe kanë aspirata për antarësim në bllokun evropian. Seanca dëgjimore u zhvillua në Komisionin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian, i cili duhet ta konfirmojë Kallasin për postin e nominuar. Kallas, ish kryeministre Estonisë, është caktuar nga shefja e BE-s, Ursula von der Leyen dhe vendet antare të bllokut për të udhëhequr politikën e jashtme në mandatin e ardhshëm 5-vjeçar. Në legjislaturën e kaluar, këtë post e ka mbajtur Josep Borrell. Kallas tha të martën se zgjerimi i BE-s forcon vetë bllokun, por edhe vendet që synojnë antarësimin. Sipas Kallas, forca të rejse e BE-s i frymëzon shtetet nga Ballkani Perëndimor e deri tek Evropa Lindore për reforma dhe për angazhim drejt integrimit në BE. Së bashku me komisioneren për zgjerim, do të punojmë me vullnet që ta bëjmë zgjerimin realitet, tha ajo duke shtuar se problemet e sotme të fqinjve tan do të jenë problemet tona nesër. Vendet e Ballkanit Perëndimor përveç Kosovës, si dhe Ukraina, Moldavia, Gjeorgjia dhe Turqia, janë kandidate për antarësim në BE. Kosova ka aplikuar për antarësim, por aplikimi i saj nuk është shqyrtuar ende. Kaja Kallas ka thënë se siguria e BE-s është e lidhur ngushtë me NATO-n dhe se ajo do të angazhohet për të vazhduar bashkëpunimin transatlantik. Sipas saj, sfidat kryesore për BE-n dhe aleatët lidhen me qëndrimin e Rusisë, Kinës, Iranit dhe Koresë së Veriut, vende të cilat sipas saj janë duke sfiduar rendin botror. Ajo thotë se vazhdimi i ndihmës për Ukrainën është një prioritet, ndërsa fitoria e Kievit është e domosdoshme për Evropën.